Përshëndetje, mirë se erdhët në Shqipëri. Keni ardhur për të surprizuar nënën, bashkë me nusen, nipin dhe mbesën. I urojmë edhe 100 vjeçe të lumtura. Ne jemi gati dhe shkoj ta surprizojmë bashkë. Shpirtin plak. Përshëndetje, si jeni? Për zonjën Xheka vim ne. Si je, nëna? Mirë. Dim që ke ditëlindjen sot. Vim nga stafi Surpriza Online dhe kemi një surprizë për ty. Të urojmë edhe 100 vite të lumtura. Këto janë për ty. I mban dot? Më mungon çdo natë e di çdo lutje emrin tand e thërras e n'andërr t'shof e du veç bërtas. Kur të përmen rri fjala n'gryk se loti më djeg e dhimja nuk pyt. Atëherë, nëna, kam një letër, mund ta lexoj se nga kush të vjen kjo surpriza? Gëzuar ditëlindjen, mami. Edhe 100 vite të lumtura e shtrenjta jonë. Sot dua të të themi faleminderit. Faleminderit që je gjithmonë aty për ne. Faleminderit për çdo gjë që ke bërë dhe vazhdon të bësh. Faleminderit për çdo sakrificë që ke bërë për të gjithë ne gjithë këto vite. Të uroj gjithë të mirat që jeta ka për të të dhënë, shëndet, lumturi dhe qetësi në shpirt. E meriton çdo të mirë në këtë botë. Të duam pa fund, mami, gëzuar ditëlindjen. Djali Bledi, nusja Monda, mbesa Aurora dhe nipi Elias. Edhe 100 Edhe 100 urime. të bësh, të kesh jetë Të kesh mirë. Ne kemi edhe një surprizë tjetër për ty, nana. Erdha nënë prej kurbeti Asa malli më kish marrë Si nuk u treta unë i shkreti Për i sigmal mra qameti O nënë t'kam zemër si drit Më mungon çdo natë e di çdo lut Ke të të heq. Të heq se ke të O nënë t'kam zemër si drit Më mungon çdo natë e di çdo lutje emrin tand e thërras E n'andërr t'shof e du veç bërtas.